Kam përshtypjen se si personazhet e ungjitit sotëm që janë në ankth për përfundimin e botës, për ardhen, për fundin, për shkatrimin, për çdo gjë tjetër, jena dhe na. I përgjajmë edhe na aty. E situata e fundit që na to përjetu, virusi e shumë e shumë çështje tjera, frikat ndryshme na qëndrojnë si gogol mbi krye, na shtin frikën, na bajnë me kënd pakjarte me pyetse ç'a do të ndodhin, si do të ndodhin. E jena kurioztar, dojmë me ditë edhe derin palc të çdo gjaje. Ndërsa Krishti na qetson të na thonë mos u shqetësoni, mos i ndigjoni tje, duhet me ndigju Zotin, faqen tjetër të historisë, jetën e renet e shpresën që vjen prej ti. Pa tjetër, do tjetë fundi çdo gjoje, do të vinë edhe ai moment, por për krishtenin, fundi është një fillim i ri në Krishtin, një fillim i ri në dimensionin e ti. Na duhet me mësu vetëm një gjoha, duhet me mësu me ndigju Zotin. Aje ka kriju botën, aje ka kriju historinë, aje drejton, le të shpresojmë vetëm në te.